Ky ku me u anku, është bo me i vu zjermi shtetit, ene me i thonë, a ke me nez aty? Na kon çmend. E bëhet me jam. Keti! Qa kë zo, si se gëpi lumi, me bushet me zjepi gjumi, a? Qa ke nëdh, qa ke nëdh, je mërzit, je mërzit? Jam tërbu, jam tërbu, për këto troje jam tërbu. Kom lind Tironës dhe do vdes, ja bën gjim duket. Ua dele, a të ka horë qeni të bum, a të Qeni ke horë? sa tom ka ongër mo. Qeni. Ma qaj se jina një familje jina, apo ke i vit si nuk sha, e ne do me plotsu normën. Je, unë kom i vit që nuk rraf, e ne kom madh me plotsu normën. Ka je, kam jem qef, ku Se ku je? jam, se ku jam, po politik shpejt se nuk kam shumë kohë, se jam duke negociuar me Ministrin e Kulturës për të prur eshtrat e Ismail Qemalit në Shqipëni. Ue! Po qe eshtra është Ismail Qemali, me Ismail Qemali ka vdek këtu ka qenë gjyshit tem varrim. Po kjo popull, a kjo popull, digjo popull, digjo popull. Ata di ministre, bile unë vetë personalisht jam të negociu me pru ene eshtrat e Skënderbeut e në të Michael Jacksonit. She! Po, mirë po, për fat të keq, mora përgjigje negative ka Kina. Ha, se ke fillu të umur me Kinën, me i kap me të lirë të shty, e? Shi, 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 shi. Po eshtrat e dhi Skënderbeut, a kemi pru nga Karavastaja gjino? E, lirini këto ironi, zotri, se keni përpara jush një funksionar të lartë të shtetit tonë ligjor demokratik. Ku e kam, ku e kam? Mu përpara e ke. Vallaj përpara kom gjë qitër unë, gjino, po në shti qyrit do me thonë. Oj, fitri! Qyrit do me thonë kështu funksionar katnar? Je, po kjo popull, kjo popull, digjo popull, digjo Ue, u popull. po gjini individ më ja U me po, një ne, në Tiranë orti. popull. Ha. Dhe kështu, dhe thot që ke halte, Kam. Ani të zgjidh shteti, se unë jam shteti, se ka shteto, se unë jam shteti, që halli ke? Me më zgjidh të mu hall? Po e, Ue, gjini! Me Ue, zgjidh hall, halal, hece që vrej që ka të, atë ja bën gjiun që atë shorru aty. Fa, janë dy, një si këte, një si ne, ku, ku shumë për aty në ve? Po qëron se ka ku po e bëjnë më ja, vrej që qërë kë qenë, jo? Ue! Ue, asi he! Asi he, si ve! Që? Qërë ke që base moti, ue, ue? Jem duke kapur psikologjinë e Tironcit. Ha, bre, qërë kë Po qenë, ato ka qenë garazh di jotre! Po këta më pra duan të negociosh me Ministrinë e Hudhjeve Nerë të Godinave. Mure vesh, Ministrinë e Hudhjeve Ne, Nerë të po, Godinave. po. Kush ma boni garazhdin mu? Eshtra. Ashtu? Po si këtë punë, do të negocioj E gjeni. bone i garazh, vëllai. Se ka shtetu! Se jam shteti! Se ka shtetu! Të shi, do t'i marrë shëni unë gjithë qatë ka nëthë, si kam për të shënu si këtu. Mo e Po, je. Të shi, rradh më rradh të keshi gjini të, të shi përveç garazhdit, kanë hudh në gjotë tjetër me erë? Po, më kanë udhë të tomë. Qërë të mudhin gjë qitër më? Mos ju kanë hudh grunë me erë. Qine Selvijene? Po. Po ku ka tritol që e lu Selvijen nga vene më ja. Tre eri kom bo në atentat në krevat dopjo. E udha krevati cop Selvija më rregull. E merë mu më tha, pashi ëndër me pëlluma të bukur. Qyre buhet, thash më ja. Aha, po, shumë mirë. Të shti, më tregoni ju lutem kronologjinë e ngjarjes. Pa tjetër, garazhdit tem lindim 1 tetor, e në jetovi deri në 5 tetor 2009. Ai jetovi... Oj, zotri, oj, zotri, se ka shtetu, se jam shtetu. Unë po se them, ke çmen. me trego kronologjinë, jo nekrologjinë. Se do të ndërtoj strategjinë. Qëra... A kuptate? Ja. Pa kuptaj, pa kuptaj, më tregoj pësëshërisht, o ti, të ka për të ashtu, kush ta ka bo garazhin e ti, kush ta ka shkatru, kush ta ka preshë ti, se, A, sa ka kështu, sa kështu. sa ka bo garazhdi, Pa më që të nështë i mora dy dëmshpërbeheni. punëtor ke ushtari pa njoft. Pa. Dy ditë ka 5.000 lek, 250.000 lek. 5, 5, 25, po, 250.000, po. Ha, më presës Pa, të rejën ty, vërtet. masani, udha muret, soletën, 4 mure nga 200.000, 2 milion. Jo, ti, 4 e 2 i thojnë 8, ti 8 milion. Sa, e? 8 milion, 4 2. Pa, ke drejt. Po. Ue, 8 milion, ue, që është shteti! Se ka shtetu, se jam shteti. Po, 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 masa nita, një të soletën, një të suvan, një do 100.000 lek ato. Hoqa penxherën, fut, vuna derën, qita shulin, futa shulin, e në më shkoj gjithsej 10 milion e 50.000 lek euro. Pa. Si ka si e? Pa. Do të dëm shpërblehesh tani, e në prej atij lkurës, ai të vejë, si Ai më pra, ai të mi paguj Po gjitha, pra, pra, vllajtë. e në shtetit të shtet, ka për të paguajtur ty. Koqim koqi lek, gjitha. Bobe! Si ka për të pagu? Koqim koqi, kokër kokër, gjithë po. Allah! Allah! Se ka shmitur! Allah! Po kështu me pra! Se kot nuk thot ai modhi, Shqipëria po ndrysho, Oshi zo që na bashko, oshi ondër që vazhdo, e s'po maro, oho. Hajt mo! Po pra, se dole, se di mirë ti se që shteti o, se kjo është shtet dhi. Si e, u ka dhi shteti e? O, katunar, o shtet dhi, me dy bri, një PD, një LSI. Ha, si ashtu, e, në të shit keqin gjini, po para se t'ju dëmshpërblej shteti juve, Pa? Ju do t'i jepni shtetit ata që i takon shtetit, se ka shtetu, se jam shtetu. Hë më se më shme shteti, shteti, hë më shme duhet me thonë. Vërtem keq i gjinte. Fillimisht ke për t'i dhonë 500.000 lek të vogla rojes që është këtë kaftaj. 500.000 lek, e, Po, ke roje. po, Pse e në unë ku më- është në berbereje? Po ç'lidhje ka bebe këtu? Se kisha në dy probleme me të rrojtmen për nej, thash, 500.000 O, lek. zotri, këtu marrë punë. Ha, më e pu, për 500 lek, hec më t'i jap. O, marrë punë me rojen. Se mos ne ke për t'i dhonë një 2 milion lek të vogla atyre që do të regjistrojnë ke dikasteri? 2 milion, pse janë dy regjistrusa, një regjistrus. O, shtet dhi me dy brije ti, një PD, një LSI, ti, a jep do. Ua, u pa puna në shti u dashka me bo dy paltarga, një PD, një LSI në shti, u pa. Mase ne ke për dhonë 1 milion lek të vogla, prap? Prapi milione. Po kjo pa të vëshe mërdane, o pa të vëshe ke tjetra. Mase ne ke për t'i dhonë një 10 milion lek atyre 5 antarëve të kthimit pronave, pa ata janë burra zotni se i dajnë vet ata. Mos e merrni me atë punë, vetëm një 50 milion se i dajnë vet ata. Aha, aha, Po, aha. O, qa mase ne, shteti, o, mase qa- ne ke për t'i dhonë një 3 milion lek. Kujtë? Shtetit, shtetit, se ka shtetu, do shtetu, ka shtetu. Oh, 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 oh. Do shtet me dy bri, një PD, një LSI, një Ili, një Sali. O qëre shteti me janë falë, po mu më kanë prish garazhdin, jo 15 kaqin. Pra ne, që ky shtet me dy bri, e ne dashke me mush, me dy bri, na dashke mush gjithë të brima Pa, më pa, jau. pa, pa, pa. Opa, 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 o. Qa ka më dane? U paralizova valla gjithë të pare. S'ka gjo, jepja shtetit ti se ta bo shteti, hopa, hopa, hopa. Ue, që Hec, në hec, gjithë hec, të në hec, në brede, në se në publicizu, publiciza, publicitet, publicitet.